Fjala udhëzim vjen prej 3 gërmave: H, D, J. Për herë të parë në libër, në hapjen e librit, Kuranit në këtë rast, Mushafit, e keni të ajeti 6 i surës El-Fatiha. Zot mashtoj jetën 142 vjetë zyrtarisht, sot sa janë gërmat e surës El-Fatiha. Se në originalin janë 138. E keni si thirrje ihdina siratal mustaqim, që në shqip nga lokocioni abrahamik është na udhëzo në rrugën e drejtë. Mustaqim. Tani kjo mustaqim, rrugë e drejtë, me kuptu se cila është rruga e drejtë, ihdina siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e vërtetë. Dhe të surja në ajetet 151, 52, 53 e kupton se cilat janë 10 udhëzimet e përditësuara të Kuranit, që nuk ndryshojnë shumë me ato 10 udhëzime që i zbritën Musa dhe të gjitha janë në Kuran.